Numri të sëmurve me zemër është rritur nga viti 2023 deri në 2024. Shkaqet janë të shumta, por mjekët specialistë të Spitalit Rajonal Omer Nishani në Gjirokastër thonë se nuk është rastësore që rritja me kardiopati ka avancuar. Më shqetësues është fakti se sëmundjet kardiake po shtohen ndjeshëm tek moshat e reja. Raste të ndryshme trajtohen në spital, 25 vjeçar që kanë kaluar infarkt të miokardit apo edhe simptoma më të lehta si takikardi. Shifrat janë të pranishme, çdo ditë fluksi në poliklinikë është goxha për pacientët që vinë marrin mjekimin, konsultohen, bëjnë ekzamime. Moshat më të prekura janë moshat mbi 70 vjeç, detyrimisht. Numri rasteve kohët e fundit ka qenë i shtuar, dhe në moshat e reja kemi patur raste goxhate ndikuara me probleme kardiake të cilët kanë dashur ndërhyrje urgjente. Sipas mjekut kardiolog Shref Shehu, moshat e reja janë paraqitur me probleme serioze, ndër shkaqet kryesore janë konsumimi i lëndëve psikotrope apo mënyra e ushqyerjes dhe stili i jetesës me mungesë të aktivitetit fizik. Të gjitha faktorët janë të pranishëm: stresi, ngarkesa, ushqyerja, abuzimet me alkoolin, me duhanin janë faktorë që predispozojnë problemet kardiake. Në Gjirokastër është shtuar numri i personave që përfitojnë pension të invaliditetit, pikërisht për shkak të rasteve të rënda që paraqiten me sëmundje kardiovaskulare. Në raport me vitin 2023, në 2024 në Gjirokastër janë shtuar me 30% rastet e aplikimeve për përfitim të pensionit të invaliditetit dhe 90% e rasteve janë pacientë që kanë kaluar koronavirusin pa dallim moshe, ndërsa numri i personave që janë prekur me sëmundje kardiake ka pësuar një rritje gati 20%.